Ishtë në një lidhje nga redaksia jonë në Elajme me kolegun Sokol Dema, pas një operacion e, i kodua me mërinë sinjal nga në e policisë së shtetit, janë arrestuar disa personat cilët vendosë një gjoba nda bizneseve. Për qëndetje Sokol, cilët janë, e temi, bizneset apo biznesmenet cilët ju janë vendosur gjoba pas këti operacioni beso janë zbuluar dhe emat? Pa diskutim, nërtil për shëndetja, në fakt është një operacion i cili ka njësur para disa ditë është nga nga e policisë së tiranës, nga nga mësakt e policisë kriminale dhe njësis e në drejtërin për e përgjithshme të policisë së shtetit, ndërsa duke të se fokus i kërësor kanë qënë biznesmen të cilët kanë në prej pra të më për shkak të disa kontakteve që u janë bërë në aplikacionet për mes të cilave mund të fshihet pranë numrit të celularit, por mund të gënjejë shumë kollaj me një emër të një zyrtari. Në rastin konkret kanë qenë emra kryetarës së bashkisë apo njëkohësisht të institucioneve të tjera të rëndësishme, të cilët me sa duket një pjesë e biznesmenëve kanë rënë pre në atë që mund të konsiderohet pra si uh, vënje edhe të të, të gjobave. Uh, në operacionin e parë sinjal të bër pra në datën 7 të të këtij muaji ka qenë një prej biznesmenëve më të njohur po pollum Salillari ndërtuesi i cili do të do t'u jepte pra këtyre personave të cilët tashmë janë arrestuar që të ditën në shtunë një shumë prej 130.000 mijë euro por ka pranuar që të bashkunoj me policin e shtetit dhe një në një farë forme policia t'i arrestojnë në flagrancë këta të fundit ndërkohë ditën e sotme ka qenë një tjetër operacion pothuajse uh, i ngjashëm pra me atë të tre ditëve më parë por sipas burimeve nuk kanë një lidhje të drejtë për drejtë me disa personave të arrestuar. Ditën e shtunë dhe atyre tre të arrestuarve ditën e sotme, e megjithatë pa diskutim që kanë një të përbashkët të madhe pra mënyrën se si kamufloheshin përmes aplikacioneve të ndryshme dhe kontakteve që u janë bërë pra biznesmenve duke kamufluar si njerëz të drejtues vendor apo institucione si tatime dhe institucione të tjera. Një prej rasteve që po hetohet është prezantimi si kryetare e bashkisë së Laçit dhe praktikisht duket se ka edhe biznesmen të tjerë të cilët kanë rënë prapë e këtyre mashtrimeve. Janë shumë atë konsiderueshme të cilat janë tashmë të sekuestruara nga ana e policisë. Tre të arrestuarit e ditës së shtunë janë lënë në burg nga policia, ndërsa tre të ditës së sotme pritet të dalin në vijim për masën e sigurisë dhe t -t të, të dyja palët, pra duket se akuzohen për mashtrim për sa i përket shumave të konsiderueshme. Mirë, falem Sokol për këtë raportim, nëse do të ketë tjera detajene, do të, sigurisht do të japim ato në transmitimet të tjera të drejt për drejta, ndërsa do të shkojmë tani në lagjen 5 maj në krye qytet, sa aty ku tashmë kreu i bashkis tiranës, e Leon velia i ka që një pranishëm duke bërë me dje se ka tashmë në procesin e rindërtimit në lagjen 5 maj, janë gati 150 apartamente për fërë.